Mirë ndoqët e parashikimin e modit për ditën e sotme, do të ketë pak vranësira, ju që jeni zgjuar herët, ashtu si kurse ne besoj keni vënë re që edhe dje dhe sot temperaturat janë pak më të ulta krahasimisht me temperaturat e këtij të nxehtit ekstrem. Do shohim pak si kemi kursin e këmbimit valutor, kemi ulje apo ngritje kryesisht në monedhën më të diskutuar të këtyre ditëve që është euro. Sot e kemi pak më mirë, pra ose njësoj me dje, sepse dhe ditën e djeshme euro blihej 1:1 dhe shitet me 100.5 lek, kurse dollari ditën e sotme do blihet me 92.1 dhe do shitet me 92.9 lek, ndërkohë që poundi britanik për ditën e sotme do të shitet me 119.6 dhe do blihet me 118.5 lek dhe mbytur me frankën zviceriane, e cila për ditën e sotme do shitet me 104.3 dhe do blihet me 103.2 lek.